Sapo dorëzova edhe formalisht kërkesën për kandidimin për kreun e Partisë Demokratike. Është një moment shumë i rëndësishëm në Partinë Demokratike, një moment që ka shumë ngarkesë, emocion, të shumë fisht, një moment kthese, një pikë kthese, dhe ndonëse është një garë krejtësisht asimetrike sa i përket mjeteve në dispozicion të kandidatëve, kryetari në detyrë, në zyrë, nuk del as nga zyra, dhe ka në dispozicion të gjitha mjetet që ishin konceptuar, organizuar, strukturuar për të përballuar kundërshtarin Edi Rama, dhe këto do jenë natyrisht sot ku përball meje si kandidat. Por ka dhe një asimetri tjetër, është asimetria morale, në të cilën ndihem shumë herë më superior se sa kryetari në zyrë, shumë herë më superior sepse vi në këtë garë për t'i shërbyer Partisë Demokratike dhe jo për t'u shërbyer nga Partia Demokratike. Vi në këtë garë për të dhënë një kontribut tjetër, siç kam dhënë kontribute në 30 vjet. Vi në këtë garë duke u ballafaquar me vlerat. Vlerat e mia janë pastërtia personale dhe politike, integriteti politik, përvoja, zotësia për të mbajtur fjalën e dhënë, aftësia e demonstruar në 30 vjet të jetës time në Partinë Demokratike për të qenë lojal, besnik, për ata që ta kuptojnë më drejt, me institucionin e Partisë Demokratike dhe me çdo figurë të Partisë Demokratike. Jam njeriu që e mbaj fjalën, jam njeriu që kam kontribuar dhe vepruar me pastërti. Nuk kam tradhtuar kur Partinë Demokratike dhe nuk do ta tradhtoj kur, nuk kam tradhtuar askënd në Partinë Demokratike dhe nuk do tradhtoj kur. Nuk do tradhtoj asnjë nga demokratët as në këtë proces, duke çuar deri në fund përpjekjen për ta ringritur Partinë Demokratike, për ta bërë të pastër, të hapur, të bashkuar dhe fituese.